Abazi i vjetër i kuru me pengje njerëzore po përsëritet. Kështu i cilëson deputeti socialiste Rion Brace, veprimet e kompanisë turke Kurum, e cila e justifikojnë ndërprerjen e kontratës për 500 punonjës me vështirësitë financiare. Deputeti Brace kërkon transparencë nga agjencitë ligjzbatuese për të zbuluar nëse kompania ka vërtet vështirësi apo po shantazhon përmes punonjësve. Është skema e vjetër, skema e njohur. Ajo që i kësaj radhe nuk është falimentim, sepse falimentimi është bërë një herë më përpara, por që prezentohet si vështërsi ekonomike e kompanisë. Oh, po si kështu. Agjencitë ligjzbatuese të këtij vendi, ato fiskale do e mos, duhet të verifikojnë deri në një çdo pretendim për vështërsi ekonomike të Kurum. Rion Brace thotë se është e pamundur që Kurum të jetë në vështirësi financiare, në kushtet kur kërkesa për produktet që uzina prodhon është në maksimum prej vitesh. Duke dalë nga tërmeti, duke hyrë në rindërti, duke vazhduar e duke patur një trend shumë të lartë, jo vetëm të sektorit ndërtimit, privatit, po edhe të atij shtetit në investime publike, e ku Kurum ka dhënë kontribut domethënës. Tjetër, do e mos që monopoli Kurum brenda vendit nuk ka qenë me humbje, ka qenë me shumë para. Sipas deputetit, kompania turke Kurum po përsërit skemën e vitit 2016, ku shpalli falimentin.